Qytetëza lindore spanjolle e Buniolit u ngjyros me të kuqe edhe këtë vit, pasi ata që morën pjesë në festivalin vjetor të Tomatinas goditën njëri tjetrin me domate të pjekura. Gjithçka nisi në orën 11, ku kamion të ngarkuar me 120 ton domate zbarkuan në sheshin del Pueblo në qendër të qytetës. Festivali fillon kur një nga pjesë marsit ngjitet në një shtyllë druri, ku përpiqet të kap një copë proshut në majtë saj. Arin apo jo guximtari ta kap copën e proshutos, kjo nuk ka rëndësi, pasi më pas fillon kaosi. Pas një ore, luftimet ndalin. Në këtë pikë askush nuk mund të hedhë më domate. Fillimet e tij festivali i domates si ka në vitin 1945, duke filluar nga vitet 1950, ai u ndalua nën sundimin e generalit diktator Francisco Franco, por mbijetoi dhe në vitet 80 u bë sërish i famshëm në të gjithë Spanjën.